Ja pra, sonte, në datër 13/95, gjindëm në shpia Avni Berishës, bëndin qënzime e Vrë Ponqa dhe i Sufi, njështu marrin pjesë Shokë dhe Dashamir, falendit për të rejë, bëjmë dhe në qizime, trejen, cili gjindet si në proces dhe këngëtar, është Agustin Mreca, Sokot Mreca, edhe Ling Zim Berisha, në Shaki, Avni Berisha, Harmonik Gjendet Kika. Dhe njështë të rrëmja në filluve, disa Këllë nësa mujë, nësa ke mundësi. Dhe mujë me fëllu, Gustin. Kosharveci, përkëmbet të gjithë, a dhe ose fëllu e të në shëtarë. Kosharveci. Kosharveci për këmbet të gjithë avrarus të funkcionit të në shëtarë. Kosharveci. Kosharveci, përkëmbet të gjithë, ndërmë se faktorit dhe shëtorit. Kosharveci.